Se documentate sa tutizia na urmă. Iar gita gote? Crei, gote. Pandere și mare. Copse, Rozana, sì. Tu te mi avete di momento, fanno dire. Ok. Oh, buongiorno. Io, io. Ti calo te, Mir? Mir. Dejo, vaš deci ga shumë rëndësi, unë këto i printova gjitha. Po? Po të lutem, merë dhe njëherë dhe kontrolloj. Pikat kryesore këtë, në njëshi, dyshi dhe treshi, shef. I kontrolloj në njëherë, edhe, edhe këtë faqin e dytë, është plani i dytë, nështë të kemë planin e tretë. Lutem i regullon të që. Ok, për kur duhen këta? Për nesër. Ok, dhe shka tjetër? Jo, në regullë, tre problemet. Ok, tom. Falenderit, tom.
Alo, besnik? Ka dy orë që ne ka përfundu orari. Në shkuam? Okej, pronto. Besnik? Ullove? Po, Robert. Si ka duhe? Mirë. Që di orë ka përmëndu orarë. Pa, që di orë, hajte. Një gjokë, kjo është konvenimi, për cilë e kash njëre. Dhe gullë? E, ike ma. Po shkuaj ma, pra t'go. Roberti, të një kim shantën vedimtare. Me sa kuptova une, nga natyre nuk asë një problem. Vetëm se duhet me nduar mirë, kam pak frikë. Besnik, këtë projekt, ne do t'a fillojmë dhe do t'a mbarojmë mbarë dhe mirë. E, më në fund, mu po më realizohet ëndrat për cilën nuk kam marë në Kosovë, të investojnë në Kosovë. A është ashtu? Apo jo? Edhe më sharro, guri i rënd peshon vend vetë. Robert, vetëm se duhet me shku me hapat sigurët. Po në regullë, unë kam mendu shumë mirë për këtë dhe... Të paktën i kam mendu gjitha këto, prandaj edhe për investojnë në Kosovë. Alloj, ma mirë, kishim e kalu me në ishte tjetër se sa këto. Besnik, unë se marë nuk pasu nuk Kosovë në duket. Qa, për së të zhije orë vatu, shme menu pak për veti. Që shpo mund është me vullë qëto. O, Besnik, a dinti që sa herë që kam fillu investimet Amerikë, se cëllën herë, babi më thoshte. Biro, herë do kur do këtheu dhe investo edhe në Kosovë. Se Kosovë është vend jonë, është vend lindja jote, është tope. E unë, do t'ja qoj e manetin e babës në vend, edhe do t'investoj në Kosovë. Le vlog patriotizmi, vlog jam, le, se këtu t'a moni ka fshatën për gojzë. U vetëm po të tëmë du t'me shku me opat sigur, du t'me menu mirë. O Besnik, unë kam vendosë dhe nuk të rrishim nga kjo i gjallë. Do t'investoj në Kosovë edhe me plët sukses. Hajde. Mirë, Robert, shkum. Hajde. Sukses. Faleminderit shumë. Është e pamundur se si e ndin poshtë e lartë këta të komunës. Vetëm për një dokument të vetëm, nuk di, nuk arriti kuptoj. Edhe Roberti po frigon se mos nuk po arrin t'i kompletoj dokumentat me kohë. Hera! Hera! Zemra halës. Hajde, Hera! Hajde si ka mamit, oh ma e mira! Hajde! O, oh, zemrë halës. Hajde, Era. Hajde. Lala, hajde. Hajde, Lala. Çe, mami. Çe, Lala. Çe? Çe, Lala. Era. Bibi. Çe, bibi. Puçe, bibi. Puçe, bibi. Wow! Gjumi, prej se lagu vjene shuhet ritmi këngës fajra mos me s'ju ngryllu si sonambun hapat pak nga pak atje më qojnë fyra brënda syve s'ju besova të kishtjel t'i zoti son të veç për mua Mikja ime, sa shumë të kam kërkuar E vogën është jo bolt për t'u takuar Kura jo më pat, ta ka trak ju thyje edhe ra Dhe t'u e zbatur mua frua, syshme moreta
Unë gjumi rash, mori të një thash Se jetë ashtë vetëm një qas Si kur të më falisht rupin të në të na Ti zbënë më kat Po ku e ka more Bobi more zemrën e vetë ma të bukur në botë, a? Ira? Ku e ka Bobi princeshën e vetë ma të bukur në botë, a? Ku? Hop, hajde, hajde, hop, hop, hop. Bravo, hajde njerë. Opa, shiko se të ka pru Bobi, lokumit vetë që i ka pru qokolada, ma të mirat, ma të bukrat. Shiko, edhe njerë. Dy, meri, hajde. Meri, hop. Bravo, e ko Bobi zemër, e ko lokum, e ko matë mirë në botë, e ko, hajde, dyrë syri bukuri Bobi, hajde, oh, bravo, hop, hopa, hop, hopa, ku i ki mami, ku kam vetë mami, hajde, ashtë kena me shkute mami, kena me shkute mami, hajde, hajde, kena me shkute mami, hajde, mund kena me shkute mami, hajde, hop. E ko Bobi, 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 Hello everybody! Era! Hey! Zdravo! Cire hola, edhe momi po pin kafe. Mirë, Era! Hai, sa më të shi? Qa vot? A jeni mirë po pin kafe, ha? Bravo! Sora, tu të merë vojzen pra, dhe pregatit të fushme brejkon, okej? Okej. Hajde, to. Ciao. Linda, si ka lovë ti? Mirë. Okej, nice. Si është puna me dokumentacionin, Linda? Mirë. Bravo. T'lutem, pregatitit gjithat dhe bëni gati për nesër edhe t'i kemë gjitha komplet, okej? Okay? Gjitha. Shumë bukur. Edhe më sulat shumë. Pije një kapucino prej meje. Faleminderit. Do t'i kontrolloj të gjitha. Rri pagajle. Bravo. Kalofshi të mirë. Hajde, shijeni. Alo, urna. Jo, që, që vajti? I bomba? E ku vëdhe me ispitu? Një sa për jepë? Jo, jo. Shumë pak. Ja, ma shumë. Ma shumë. E ta shumë mirë. U bo, nesër kime një të bo bam. Hajt. Qa u bo? A pa sukses? Ola Beko, së mujtë me gjithë kur gjoll. Vesh 500 edhe. Qar 500 të hamami dre, a keni u men? Më një knej. O hap një sytë, e jep një zarë ma shumë, o ju kalli kajtë. Si këmë qua t'jen në korëz, për me gjithë pare. Pare! Pa paka! Vesh t'i japë shumë të onë. Jes knej. E në zjetë të jëri. Mësosh. Hajde, hopë.
Kumni. Apo ka? Ha, bravo, bravo! Bravo, Jera! Oh. Co je pregadi se to? Po mirë. Po prapë se prapë, po mirë se t'ja skush. Besom, Sara, se ti pregadi të mirë. Si të mos si kur mbrom, sosin e këpurtave. Kujtohet? 5 kg krypja ke jelë. Po, Robert, herë tjetër, kam e lanë të gjitha pa kryp. Mirë, tregom tash, qka të pregadi të nesër mbromi? Qka ma speciale? Ma speciale? Shumë speciale. Jera, qa me ndonë babit? Qa me pregadi të momit i që ka ma speciale, a? Hajtë tregom, qka? Ha? A ti që po thotë? Pasull me këpurda! Robert, lutem, tregon. Që që Sara? Nesër është dita madhe për nevi, t'lutem. Është shumë rëndësi. Unë e kam siguruar në hotel, do të thotë, e kam rezervuar në hotel Drake-en, por për darkë nuk kam mendu ende. Që ka mendon të? Drake-u, unë e hapë shampanjen. Shampanjen? E hapë jonë. A ti jo, në cili? Po. Po, zemër, ti mund të hapë shampanin. Normalisht se po, në ty t'kam t'i edin, a? Po? Mirë, po mës harra. Se nesër e kemi ditën shumë t'madhe. Edhe nesër në nënshkruat kontrata me Amerikanët. Zemër, kjo është investimi madhe. Unë ma tepër i preferoj investimet, ma t'voglja. Po, normalisht, por t'lutem. Ti edin se unë nuk e kam përfitimin tim. Po përfitimin tonë material. E qëllimi im, fakt, është që ne të investojmë në Kosovë. Pse? Me këtë investim, ne po i punsojmë nimi punëtor. Këta nimi punëtor i ka nimi familje tyre. Do thotë ne po e sigurojmë egzistencë për nimi familje. Unë kështu mendoj. Pra ndaj jam këthy në Kosovë dhe po investoj. Ti edin shumë mirë, Sara, se ne kemi gjithat mirët. Dhe është Zotë. Dhe falemderit për Zotë. Por, qëllimi im nuk është që vetëm ne t'jemi mirë. Po unë jam kthyr në Kosovë, t'i ndihmojmë Kosovës. Në fakt, nëse ne, si shqiptarë, nuk i ndihmojmë Kosovës, atëherë kush? Ky nuk është patriotizëm, jo. As po, lutem. Është shumë send korrekt. Unë po kthejmë dhe po investojmë në Kosovë. Ja kam borxh Kosovës. Në faktën, e kam edhe amanet prej babës. Prandaj, do të mundohë me mishë me shpirë që të investojë dherin fund të Kosovë. Ishala, do zotë nga ndihman. Do të nga ndihman. Arik zuar, Sara? Zuar. Ama, bobi, ama. O, dra. Hadi şuna çıkayım. Hadi.
dobër kur shkosohen një të qanë disa ojna janë duke thyrë. Vazhdojmë, kolegë, vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Erdhët, a? Si kalove? Mirë, mirë shumë. Rove? E mirë? Sara? Am lodhët ju se. Si kalove të sonte? Shumë mirë, Grasha. Mirë kemi kalu. Apo, a? Jemi lodhë paga, mo. Kemi pozit zë momente shumë interesante. Shumë mirë. Po era në gjumë, a? Po, tash po flerë. A, po mirë. Qa ka të rej për dokumentacion, është në regullë krejtë? Dokumentacioni, gati. Vetëm edhe në nshkrimi po unë kanë. Hej, Robert, nëse përfundojnë me sukses kontrata, atër do të pregatis një dorë për 50 vete. Wow, mamusja! A duhe zojë, Lone, bravo. Hajde, hajde, shkoni fleni se jam shumë e lodo. Mirë. Shkoni për shani. Atër suksese për nesër, a? E kemi ditën e mojë. Suksese edhe për juve. Hajde. Ajë, natër e natër e natër e gjumë i në mbëll. Gjitha shumë. O, falim dërit. Të nderuar shikues, po ju paraqitem nga Kuvendi i Kosovës, ku sonte delegacioni i Kombeve të Bashkuara do ta vizitoj Kosovën. Por çka është më tragjikja se sot shpërthyen disa eksploziv të fuqishëm, dhe pikërisht para selisë së Onmikut, para Kuvendit të Kosovës dhe para selisë së OSB-s këtu në Prishtinë. Sipas dhënësit të shërbimit policor të Kosovës, ende nuk dihen kryerësit e kësaj vepre, e cila ka për qëllim destabilizimin e situatës në Kosovë. Patmirësisht, të pos dëmeve materiale nuk ka persona të lëndë. Shikus e ndëruar, kemi dhe një informacion. Shikuar nga këndi tjetër i zhvillimit të ekonomisë në Kosovë, këto dhe do të fillojnë punimet rreth dërtimit të fabrikës e tekstilit në Kosovë. Këtu pranë me e gjendet biznismeni një orë shqiptar, Robert Berisha. Zoti Berisha, jeni kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të investuar në Kosovë. A mund të na thuani konkretisht qëllimin e investimeve tuaja në Kosovë? Po qëllimi im është që të jemi sa më të suksesshëm në këtë projekt. Unë dhe kompania ime po bëjmë përpjekje maksimale për realizimin dhe funksionimin sa më të mbar të fabrikës së tekstilit në Kosovë. Edhe një që duhet të them se këtu në Kosovë do të jetojmë përpara. Unë jam shumë optimist, prandaj edhe ne po ju bashkangjitemi me mundësitë tona. A mund të na thuani sa jeni kthyer vetëm apo me familjen tuaj në Kosovë dhe do të ktheheni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë do të kthehem në Amerikë vetëm atëherë kur Kosova të bëhet sikur Amerika. Po shoqani, ne do të kthehem në Amerikë, por pas sukseseve që do t'i bëjmë këtu në Kosovë. Dhe në pyetjen tjetër, unë jam kthyer këtu me familjen time dhe me vajzën time të vogël, Erën, e cila tani sapo ka filluar të flasë fjalët e para si mami, babi dhe Kosova. Ju faleminderit. Petrit, vetëm një minutë, tash po vi me një. S'ka problem. Robert, mos u ngut fare. Okej, okej. Tash po vi. S'ka problem. Mis mos u ngut. Sara? Sara? Zamar? Po da. Ja, të gjohë, ti mos e marakos, unë për zdo që do të marrë në telefon. Zama, rëdhonim në stres, t'lutëm, më lajmë rojë për zdo gjohë. Ok. Shumë suksese. Po dhe erëm për mua, ok? Edhe mos e marakos. Hajde, kjeri, tonë, tonë. Yes,
Mr. Montaj. Yes, master, how are you? Of course, very well. How are you? Okay. Of course, mister. Okay. Yes, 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 yes. All my necessary documents are prepared. I think everything is okay. Yes. Thank you, thank you. Yeah. Oh, no, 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 no. Okay, in 10 minutes I will be there and we will talk about this and about everything. Thank you. Bye-bye. See you later. Bye-bye. Montosh is here. Po mirë, si mirë, o njerë? Si, si e, i mbarohet e gjitha? Mirë, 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 dhe jam sigur 100% do të ketë sukses. Po, dhe më sharo, sonte e kemi ditën e madhe, Petrita, po? Po, shi, e dhatje të gjitha dokumentat, dokumentacioni, si cilë është në vendin e vetë, gjithë ka kënë regu. We are ready! Yes! Në shkojnë. Si, au lovë. Bistek? Robert, mirë? Mirë, po, mirë. Robert, pas 20 minutave do të filloj takimi. Qka është më e mira? Përfaqësuesit nga qeveria kanë konfirmuar arsyet. Oh, okej, okej, nice. E shumë bukur. Shumë mirë. Edhe një gjë, Robert, i kam vendosur 10 punëtorë afër fabrikës për çdo eventualitet nëse antarët e qeverisë dëshirojnë që të vinë na vizitojnë, të jetë gjithçka okej. Kjo është shumë e rëndësishme. Shumë bukur. Okej. Petrit, lutem. Për pos protokollit me shkrim, du të kemë dhe teknikën e zërit. Kjo është shumë e rëndësishme. S'ka problem, edhe ashtu gjithçka është në rregull, dhe të gjitha këto pajisjet janë të vendosura, do thotë edhe për stimulim, edhe për përkthim. Gjithçka është në rregull. Okej. Okej. Robert, pas gjithë kësaj, kam organizuar edhe një koktej shumë të madh për sot. Dhe sot do ta kemi ditën e madhe. Madhe pra. Hajde pra shkoj. Yes. Hajde kalosh ti mirë, shihemi pas ditës. Yeah, it's just right here. Thank you so much. Mario. Po, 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 qaj është pjush, qaj është pjush, qaj, po. E nga një knej. A të qikën më së më këteni. Hajt, hajt. Mirë ditë të gjithëve. Më lejoni të prezentoj dhe të pranishmit këtu. Zoti Mantashi dhe Zoti Bruno janë përfaqësues të firmës amerikane Megatrade, ndërsa Zoti Robert Berisha është përfaqësues i kompanisë Iliria nga Kosova. Zoti Gashi dhe Kelmendi dhe zonja Juniku janë nga qeveria e Kosovës, ndërsa unë jam Linda Berisha, të cilin e mbaj protokolin për sot. Ju faleminderit. Robert, lutem. Faleminderit, Linda. Zonja dhe zotëri, edhe një përshëndes në emërtim personal, dhe ju falenderoj për pjesëmarrjen juaj në këtë takim. Pra, si shtam edhe më herët, kompania nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Megatrade, në bashkëpunim me kompaninë tonë Iliria, kompani nga Kosova, si dhe përfaqësuesit nga qeveria e Kosovës, zotin Gashi, zotin Kelmendi dhe zonjën Juniku. Faleminderit tani që keni ardhur sot dhe që do ta anëshkruajmë këtë projekt. Ky projekt në veti përmban realizimin e fabrikës së tekstilit në Kosovë dhe kap shumën 20 milion eurosh. Gjithë ky investim bëhet nga dy kompanitë tona dhe nga qeveria e Kosovës në mbështetje të Bankës së Kosovës dhe Bankës Amerikane. Qëllimi i ynë është që ne të investojmë në Kosovë, do të thotë për punësimin e më së 1000 punëtorëve në Kosovë. Nëse dikush ka të shtojë, atëherë urdhëroni. Unë pra s'kam shtju them tjetër, vetë se t'ju uroj sukses. Ju uroj personalisht dhe qeveria plotësisht e përkrah këtë projekt. Faleminderit. Faleminderit shumë. Reç. Fal. Lëre të shikën të marron.
Me rati unë e përkëqyri më s'ka në eroj, truj në ati. Po, a? Po. Bekës në gëzojmë shku pas që i kësante. Brego, që më për një pare, përkëqyri a kërëse. Atëherë, zonja dhe zotëri, unë shpresoj se jeni të gjithë pajtimit, Mr. Manchash e Mr. Bruno, dhe atëherë mund të nënshkruajmë edhe deklaratën. Zonja, i lutem. Falënderit shumë, shumë falënderit. Congratulations, Mr. Berisha. Thank you very much. Më në fund po më realizohet ëndra ime për të investuar në Kosovë, together with you. Është shumë kurështore të di për kontratën. Oh, graf. Women are always and patient. Po. Qa mendoni ju për këtë investim në Kosovë? Po, unë mendoj që ky investim në Kosovë është mjaft i rëndësishëm për Kosovën, se çështja kryesore në Kosovë do me thënë ka qenë papunësia. Presojmë se në tarëmë do të investojmë dhe do të bashkëpunojmë dhe më shumë. Pa tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Urime dhe juve. Zotëri, urime të gjithëve. Zotëri Berisha. Urdhrani, po. Sot do të zgjat realizimi i këtij projekti. Po shqyqoni, ne kemë para pa dikun 10 deri në 12 muaj. Shpresoj se në këtë kohë të arrijm këtë sukses. Faleminderit shumë, faleminderit. Linda. Urdhno, Sara. Lutna, erë në shpe, erë. Erë në mërën tre vilt. Qëfar i ka ndodhe rës? Po kush e ka marë? Kush ishin ata persona? Sara, që të sau? Mere Robertën dhe erë në shpe, lutna. Ja tash po vim me njerë me Robertin. Që të sau, erdhëm. Koktejn e kemi të përgatitur në dhomën tjetër. Lutem shko shpejt. Ju lutem të jani urban. Koktejn e kemi të përgatitur në dhomën tjetër. Shko shpejt. Era diku në bërë. Po, oke. Okay. Që po vime njerë, zamër? Zamër qëtësohë, shpirti jam, qëtësohë. Ik! Po, alo! Qove që rrugën e! Alo, Robert Berisha në telefon, të lutë, me lidhën e shërbimin e policisë. Shërbimin e policisë kriminale. Faleminderit. Po, në regullë, është në regullë. Po, faleminderit shumë. Sara, Sara,
po, çak i po, tregam çak i po po. Alo? Po, Robert në telefon anjel, lutem, më lidh me shërbimin sekret policis. Po, kam thirë dhe para disa minuta, falim derit. Po? Mirë, falim derit, ne po presim këtu. Nuk dim momentalisht asgjë, jo, i po presim këtu. Në regull. Sara, zemë. Se të fjallë. Patrolla 3, blerimi këto. Ju lutëm të misilni pajisit në shtëpinë Robert Berishës, si që konfirmova me heret. Falem derit, o kuptuam? Falem derit. Ajde, pashtore një që e një qka. Dhe që e o një që, na, mere këto. Pa, Mirëdita. Njëm Blerim Gashi. Roberti. Kolegu im, Poli Gjerman Matjasi. Halo, hajt. Zoti Robert, ne jemi nga seksioni kriminalistikës në kuadër shërbimit policarë të Kosovës. Kemi arti u vizitojmë, mi lutëm. Mund të futëmi me kolegu në mërënda? Po, urdroni. Kënë varajnë? I salës kle, Matjas. Ka një problem. Urdroni. Poli, urdroni. Wie ist das passiert? Und da përshkruani ngjarjen? Po. Po në fakt ka qenë kështu. Një xhip i zi me 2 apo 3 persona është ndalë aty para dyrëve. Edhe i kanë hapë dyrët, e në futë mërën dhe e kanë marë vajzë. Kjo ka qenë e tërë, s'ka një di. Më su shqetësoni, Robert. Besoj që në provat e para do të kemi sukses. Ate e vazë gëzhen? Dëshirëm të adim më njërë më të qartë se kush e ka marë në qëfar kohë dhe kush ka qenë prezent aty. Po në fakt në këtë kohë nuk kam qenë në këtu. Unë isha në punë, ndërsa ketë këtë ka pa gruja ime, Sara. Ajo, mund të përshurin, ndërshëta. Mund të aftoni? Po, si. Ju kështë lutë. Po. Sara? Eja, të lutë. Janë nga policia. Mirëdita. Zonë.
Ne kemi artë ju ndihmojmë. Do më thonë jemi për ndihmën tuaj këtu. Dhe të kësha lutë jeshtë sa ma e qetë, ta përmbash vetën. Do më thonë të koncentrosh dhe të na spjegosh në qarjën e pikat të shkurta. Pash vetëm që ishin tre persona dhe rëmbyen erën. Ishëm me një gjip të madhë dhe u shdukën shumë shpejt. Falni. Robert, ne duhet të fshehemi me Matjasin, duhet të apërgjohim situatën. Është rrezik të di dikush se ne jemi këtu. Është rrezik dhe për vajzën tënde. Kuptuam? Okej. Shkojmë dhomë me lartë. Matjasin, më gjem? Ikim përshme. Erën e kanë rëmby. Po që shë kanë marë, Sara? Nuk e di, e kanë marë. Sara, kësë në bërë. Sara, ke bërë që ka? Unë vetëm gëzova. Dili sa unë dolla, Erën e rëmbyen. Ishin tre persona. E morën Erën, ishin me gjepë. E kush ka mujtë me konë, Robert? Nuk e di. As persona, dhe as motiv. Sti. Mos është qëtëso, Robert. Ata kanë marrë fëmijën për pare. Nuk i bëjmë fëmijën të kushën. Majme. Punat e pare, ku du me që të herën? Robert, ata nuk i bëjmë fëmijën të kushën. Robert, të gjë, kofshin gjallë dhe të gjë. Maci. Telefoni. Alo. Maci. Urdhra. Mos u bëni merak, se qikën e keni ndurë të sigurët. Sara, Robert! Halo? Mos bëm panik, qika është mirë. Zjo, tregom më njëherë se ku është Era. Era është vajza imi, të lutëm. Tregom më njëherë se ku është ajo. Nga dalj. Nuk shkojnë të punë ka shpejtë. Masë pari, masë bëni këtë punë histë madhe. Policinë asë më shkon menje me lajmëru, se qikës i shkon krytë me njëherë. A më rëmbesh? Po... E qëka po dëmi? Qëka po dëmi? A më rëmbesh, për që të punë që ti tash. Dhe që, unë të gjej. Po të e besin e shqiptarit, se i gjallë ku më gjithë ty edhe gjithë krepe, edhe dhe t'ju vrasë. Vetëm, dëgjo! Mac! A, Robert, qka përdoj? Nuk di. Nuk di. Vetëm ta se vajza është mirë dhe zë titër. Po mirë, ti ndëzhove me vajzën, janë dive zërën. Jo. Më ndërprejti. Halo? Po. Po, Robert jam, po. Kur ti bëjsh 1 milion euro, emrë mu.
Tregom ku ty lajmëron, të lutem. Halo. Çka të tha Robert? E kërkoj 1 milion euro. Sa? 1 milion euro. Tjetër që tha? Tha që ty lajmërohëm. 1 milion, a? E u kur s'ka me marë. Kur njetë vetë ato pare s'ka me po me si. Unë nuk kam si t'japë. Unë kam investu në Kosovë i kam argjuar gjithat, s'kam më. Robert, edhe mi pas nuk i ben 1 milion, a disa pare janë ato. Ka dalë, besnik. Letë kiti me folë, masi nuk është fëmiu jëtë. Si po me ndonë? Sot 1 milion, e nesë 10 milion, a? Po, besnik. Jo 10, për 11, 12, me i pas kreti i dhoë për fëmiu, besnik. Me i dhonë ato para si me bashkëpunu me ta. Letë po folë. Ti, po dënë me lonë këtë njerë pa fëmi. A ti në mërë që ata jënë pa shpirtë, mërë? Po ja mysin fëmi unë ja prejnë, mërë? Petret, më shti fri këto silu si borë. Ti nuk je burë. Ti po folë për atë fëmi së kërë me konë kafshë. Ju lutem, qësh së për ju vjenë mërë me folë për vajzën për aprindve? Të lutem, kini pa konsideratë. Këtë drejtë. Këtë drejtë. Më falë, Robert. Vërthet, na ishim nga bimë. Robert, unë jam ka flasë sikur për vetën teme, për të mirën tonë e kam, Robert. Shqo, unë në rëthona tua, sikur mos kisha pas asë një zgjidhje tjetër, unë kisha me ndërprej investimit, Robert. Vajzë është në pytje, Robert, familja. Kjo është mëndëri. Je orë prej Amerikës, dhe 2 vjetë ke punu për këtë projekt, e tash për çka për disa kriminet fliqën me lonë, krejt me gjunë loqa, kjo është mënduri. Po mirë. E çka të baje? Ha? Çka? Hajde, çka? Robert, një disa bandita unë dhe mund zërë të informatën nga ta. Kush është daj? Është një farasani. Dhe besën për te, Robert, se pa erë nuk do të themi gjallë këtu. Qka patë kë? A është normal? Si silët kështu si kriminell? Sara, t'lutëm. Nuk po me intereson kur gjo. Kre qka kërkollet i marrin? Po nuk kam qka me dhonë, që mi kam investu në Kosovë, s'kam. Te ke fundit, prish investimet. Vajzën e duan shpe. Petret. Urna, Robert. T'lutëm, aranjojëm ledhen për nesër në ora 3. Po e prishi kontratën. Përkohësisht, po e ndërprej investimin. T'lumët, Robert. Bravo. Kujdesu për familjen. Kujdesu për vajzën, Robert. T'lutëm, Robert. Më spëngut është pak vlajem. T'presim njerë për erën pastaj qojnë për investime. Më falje, unë po shkoj. Shihemi prap, do të bëhet mirë gjithçka. Robert, do të bëhet mirë. Të reshin pranim. Personin që sa përdolit të ambanin vërshgjën vazhdushëm. Kuptuam? Po, do të apërcjellim, lirim. Po, bon, apërcjellim vazhdimisht. Beko, hej, kam një lajmë shumë mirë stash për ty. Po, që ka? Roberti ka vendos me i tërhek krejt investimet e veta edhe paret po bohën. Hej, puna po kryhet. Normal, Veloçko, normal. Hajde. Robert? Po, no. Jelo, t'lutëm. Po, blerim. Ullodhët? Ullodhët, Robert, ullodhët. Jo, jo, në regullë është t'jeti. Robert? Po.
Kush ishin këta dy? Këta dy? Po. Shokët mi të punës. Me besniku nifëm që nga femiria. Pse? Qëka me ndonë për ta? Mirë, një kam kolegët mirë. Ne punojmë bashkë. Shumë mirë. Për çfarë syje? Jo. Vetëm, është me interes me ditë. Do më thënë, është me interes me ditë gjithë qka, tani e mbas se qka do të ndodhë në këtë shtëpi. Me jemi qartë. Regullë. O dhe Andre? Po pra tjetër. Ajo është punëtor administrativ të unë. Das ist nicht okay, Matthias. Në sek. A e njerë? A e mirë. A mojtë? Se te. Po shme ujë nësë. Në sek, a e njerë? Ja, së po mojtë të rritë njerë. Falë borë që a ki këtë qere kështu që a bo me ty? Hasan. Falë shukë. Kom një problem shumë të madhë. Pa. Besoj që vesh ti mush me zhjithë. Una? Robertin për nje, po. Robertin. A njofë Robertin. Ja kanë kinda pu qikën. Roberti ta? Po. Kja që bëllë? Hasan qikën duhet me gjithë. Besnik, tjedin, për para i këmë punu dhe punë. Ta shë këmë këtë jetës normali, jëmë stabilizuar. E di, Hasan. Vetëm e njëhë një farë Bekën që miret me këto sene. Beka? E ka vilën majët Kishnicës. Shomin. Ose problem, vështë ta gjëjmë qikim. Besnik do t'a bëjt pa mundër, vajzën do t'a gjëjt. Mirë me të qëmë. Amet mirë. Robert, kam lajme të mira. Po, besnik. Mora një informan nga i Hasani. Për një adresë të mosme. Mirë të falim, deri shumë, besnik. Rajt. Robert, më së shetë sa. Rajt, të falim, deri, besnik. Për në këtë. Kush ishte, Robert? Besniku. Që ka tha? Asa i ka gjithë një farë Hasani dhe i do të sigur informacione për vojzë. Në në mësë e kësaj. Robert, kush ishte? Besniku. Edhe kjo është e mundur. Masë ngut. Të lutë e mund. Masë u shqetësa. Ikim. Linda, që fa do të ndodhe i rëfime? Erës nuk do t'i ndohë asgjë, Sara. Ajo do të jetë e lumtur prapë në shtëpi. Beson. Ullu, Sara. Ullu. Ajë mashtrone qikën, jepi në i kukullan, jepi diqka uja, buka.
Hallo, Orno. Bravo, bravo, bravo. Tash i boj menqëm. Po? Qërë ti familjen të ndë, lej investimet, lej Kosovën, se eca e atë pa ty, a më rëvesh. Okej, okej. Në regullë, e ku është era? Ka dalë njerë. Po mirë, unë po du me andëgju zonën erës. E, ke pa letrën? Qëfar letrë? Ili është. E qële derën ka dalë. Alo. Unë më së ndërprej se kumë të në zonë i gjallë, pa të në zonë nuk e njëku me të ndërë të jeni! Mesaj, Robert. Mesaj. Mesaj. Porosia? Po. Lezoj. Thot, e lezove letrën. Dil merat e dera. Robert, mos u shqetëso. Unë dalë marrë letrën. Mos u shqetësoni. Ulni. Qetësoni, lutëm. Robert, qetëso. Ullu, Sara. Nëse do në erën të gjallë, 1 milion euro. Mos u shqetësoni, zëri. Mos u brengos, Robert. Këto janë format e një ora të këni. Beson, du t'a gjejmë erën. Po, qysh? Kam e një lajmë mirë për ty. Tani me Mateasin, me kolegun, jemi në frekuenca të njëta. Po thuaj se gati njëtën frekuencë jemi. Besom. Gjithë situatën e kemi nën kontrol. Azhën Klëvis, do t'ja rrimë suksesit. Besom. Mbaje vetën, burë. Une, po ju garantuje që ne së bashku do t'ja dalim. Vetëm të në dëgjani. Dere. Dëgjo, të lutëm. Mbaje vetë, nën kontrol, gjithë shka e kemi nën kontrol. Gjithë shka është nën kontrolën tonë, të lutëm. Pushoni. Nëse mua me dëgjoni, shkoni dhe të shlodhuni lirisht. Sara. Linda. Robert. Shkoni flenë, i lutëm. Robert, nuk kam gjumë. Sara, të lutëm. Unë jam këtu. Shkoni. Qo, Sara. Ajtë. Qo dhe pushan pak. Po shkojnë, Robert. Ajtë. Natën e mi, Robert. Që të sotë dhe ti. Po. Wow!
Qa bogu? Ndeko, hej, arrova breve me ton, kush është Nivar Hasani? Ma ngupi vjetër. Po e një. Qa bëdhvi? Po jo me veç ky, besniku i hamomi djenja s'di së sojere ka përmend. E qka? Po që shka be rëzik bur? Po, po tut në thjesht mësë përna zbulojnë diska. Haj, haj, fleo. Fleo birë. Beko, besniku ka thonë që ku me gjithë bashkë me Hasanin, kush e ka morë fëmijën dhe ku me halakot krejtë Kosovën. Hajtë, hajtë. Ani, ani. E, Beko, qysh po jetë puna që ajo për talin, a o qashtu marveshja? Hajtë, hajtë, hajtë se sot i kemë porët. E isë më stani në tishë. Hajtë se doklon, vi, vi, vi. Në tishë. Ma prishë gjumin. Глуп. Ti zdo në midon pare, da? Po, po. Fët lute, më njëherë. Unë po vi. Po ljub njerëz me më gjithë mua. Qëta është kalëzaj unë ty? Mbromje të garantoj. Me jetë po të garantoj. Se mbromje i ke paret. Jo, dherin mbromje, por me njëherë. Të gjom, të lutë. Jo, jo, unë jam... Unë jam... Tash përshkem bongë. Nuk ka problem. Tash përshkim bong. Krit është në regull. T'lutë. Për tri orë që si bjem paret, ka me t'avra qikën. Jo, mos! Mos! Të gjo, po shkim më njëherë. Po shkim bong. Po t'aja besë në Shqiptarët që ku më t'i pruhë. Ndërprej investimet, dhe ndjeri paret për bankës më njëherë. Në regull, si t'ushti. T'lutëm. Të gjo, mos. Mos erën e babit. Mos syrën e babit. T'lutëm. Gjove me ty këngë. Po, zemër. S'ki me të të rëgjidi. Nduhet me vëllën parët. Po, jepi, jepi! Se bashkë neve më ka ndodhë kjo. T'lutim, Sara. Kësa herë në ka ndodhë neve. Herën tjetër. I ndodhë dikuj tjetër. Oh, mjeta, më shë si shamë me të. T'lutim, Sara, mos u vetë akuzatash. Ata janë kriminel. Atyre nuk ju dhimet asgjë. Gjitha i bëjnë kundër njerëzve. Që ju dhimi shumë mirë, zonë, për të mirën e kreve që të jemë këthy dhe popunaj. Tash ne kanë bo, qëka e bo, hajtë.
Ej, hala si shku në banka? Dhe gjo, unë po shkoj më njëherë në bankë. A e në menti? Lutem, po shkoj më njëherë. Që më njësë më njëherë se pasha familjen bolë për mëdhime të cika, po sytë në thikom janë cishë. A më rëvesh? Regull, a bën të të gjëjë zërin vajzës? Nishu, nishu më njëherë! O së ndërëplej. Zyra ne, blerimi këto. Masil në gencër me njerë. Falem dherit. Gencë edhe? Po. Dhe zho gencë, është aksion delikat. Bëhet fjallë për shpëtimin e një femiju të vogël. Do më thonë, është i kidnapuar nga një bandë shumë e rrezikshme. Këtu e kemi bërë një skicë, një plan të vogël. Dhe tani të da shikojmë. Bisjet sa në vjetë cfaj banë në lokalizijet. Ndizën operacion, vjetë në vjemi cfaj aksion. Duk të lokalizuar dhe bandat dhe të formuar sa më shpet një sitin për ndërhyrje të shpeta. Qika tash? Ndërpreju. Ndërpreju. Tash më përshkoj për në bankë. Jo, mas u shqetë sani. Ja, bashkë kur duhet shokët nuk i ke afer. Bashkë kur duhet në të momente. Nuk është ashtu, të lutem, Linda. Nuk është ashtu. Si s'ashtë, Robert? Ata e kam planifiku këtë punë që të gjendim e nani. Robert, vloja ma tërë mos shko pa për cilët policisë. T'luta, t'luta, Robert. Policia gjdo gjo e kon kontrol. Shala, zot. Jure një këtu, okej? Okay. Shala, zot, në më më burim. Okay. Blerim, Robert i vetë sa dolin nga shtëpia ti. Dhe unë jesë në drejtim të bankës. Po, kolegë. Mirë. Cilin e Robertin dhe cilin e derin kishnicë. Duke për cjell jemi atë. Falem derit. Alo. Robert, Blerimi këto. Blerim, si e, po. Ndëgjë, Robert. Po? Bandin e kemi rrëthuar. Po? Sigurisht, Robert, jeni në përcjellje tyre, por t'lutem vepro se si të thojnë ata të bandës. Blerim, t'lutem. A je i sigurt? Jam shumë i sigurt, mos u mërzit. Ndëgjë, edhe ne të kemi në përcjellje. Po, po, e di se më përcjellim. Robert, hy në bankë, dhe bëhë sikur i tërheqë parat. Për t'lutëm, vetëm vepro se si thojnë ata. Blerim, t'lutëm. Unë tash po shkoj për në bankë, edhe po bom kinë se po i marë paret, edhe po dalë jashtë. A është në regullë? Qartë e kam, ashtu du të veprosh. Mos tërheqë asgjë nga banka, t'lutëm.
Po, në rregull, Blerim, të lutem, po je i sigurt, a e ke pat, a din saksisht është era aty? Jemi shumë të sigurt, e kemi rrësuar bankën, vetëm presim sinjalin e fundit për t'ja rrësuar. Dëgjo, ti duhet dhe prosht si pas tyre dhe si pas komandët tonë. Okej. A u kumpruam, unë prap. Okej. Ti është gati marrë atje. Qëtash këmë t'i gruparët? Sfarë bida një shinshe, 5 shinshe, 2 shinshe, ti ke marrë parët. Pes. Alo. Po, Beko, të e për cilin. Mirë, të ku ka bot jem. Sko ka shkën jem. Sko një knej. Për cilin një direktur. Ubo. Ok. Alo. A më ime në bankë, ha? Po, ta që jam bankën. Era është mirë, shumë mirë është era. Qantën e zezë për ta shohë. Veç më shë mirë, ha? 1 milion duhet. Po, në rëjë është. Që ta shpoj marë forë? Po të rëgëm ku për t'i duhet? Veç hec drejt. As majt, as djad, veç drejt. Deri sa nëm këtë rras me telefon. Okej. Okay. Veç okej. Vetë, ha? Se forët nuk i du. Hajtë. Në rëjë. Alo? Ej, kalove fabrikën. Po. E mirë. Vazhdo dhe pak edhe shkon majtë. Të majtë. Në regull. Nja 200 metra që aty ndalju edhe prit. Po. Thrasën apet. Ajtë. Mirë. Petrit, mirë o punë. Qi ka është majnë në shpi? Kolegë, arrestojeni. Ngrituni, nërën e djastë, esni për para.
ku më kelon erën. Kusht vajta? Gjdo që është në regull. Për para! Yes! Gjët! Marë vajta. Hajde, hajde, hajde. Hajde, ju. Papa! Papa! Gjët! Shime! Vajzën shpi. Gjera! Era! Era! Era, hajde të mami! Hajde të mami, hajde! Robert, ma e lumë të rambotim që ma ke fill Era është të te. Po zamërën të kom thonë, ti gjallë do t'a gjejë dhe të së shpejti. Edhe e gjeta, okej? Okay? Po zamërën kry i drejtë, edhe zotin dimën, nësara. E tash, qallë e me t'lumë t'ure. Era! Dzik! Era! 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 Hajde që mami, era! Robert! Era! Eja pak. Era! Hajde që mami, era! Hajde! Blerim! Si e? Kam, mirë? Urime për vajzi. Falem derit shumë. Shumë pande, Blerim. Lashtire, në fëm. Thank you very much. Kemi orë me kolegun me t'auru. Falem derit shumë. Zato harroj kur për jetë, me keni ndimu. Jo, Robert, kjo është puna jonë. Ne jemi shumë të knaqër që i kemi gjithë vajzën. Ti e një afarisi ndërshëm. Vazhdo burë dhe puna për Kosovën, pse jo? Neve na ke për kraje. E të në kisha me të një gjë. Behu besnik. Por mos i besa as kujtë. Është një fjallë jona popullore, e? Kete drejta, suksesu të zohë. Po e fjallën se unë do t'investoj në Kosovë, deri në fund. Zotë Robert, e keni arruar qantën. Falënderit shumë. Zotë Robert, dhe një gjithë tjerës të them, tash e tutje do t'jesh shumë maj sigur në Kosovë. Shumë falënderit, Florian. Florian! Utro, Zotë Robert. Unë e du Kosovën. Dhe po të premtoj, se me zemër e me shpirt kam me u angazhu për të mirë në Kosovës dhe do të investoj në Kosovë.